Nën Tereza u shpallë shën Tereza e Kalkutës më 4 shtator në një ceremoni madhështore të mbajtur në sheshin Shën Pietri në Vatikan. Mira pelegrin kishin udhëtuar nga gjithë bota për të qenë prezent në ceremoninë drejtuar nga Papa Francesku në sheshin qëndror të Selisë së Shenjtë. Sigurisht që në këtë ditë të veçantë nuk mund të mungonin shqiptarët nga Shqipëria, Kosova, Malizi e Maqedonia. Pjesë e ceremonisë ishin edhe klerikët shqiptarë që bën lutjen e parë në gjuhën shqipe. Përpara mira pelegrinëve, Bergoglio shpalli shenjtë nën Terezën. Beatam Teresiam de Calcutta. Ne deklarojmë dhe shpallim të bekuarën Tereza të Kalkutës shenjtë dhe e vëmë atë në mesrin e shenjtorëve të tjerë, të cilët nderohen nga kisha dhe besimtarët katolik. Nën Tereza, nisur nga sot, do të njihet si Shën Tereza e Kalkutës. Ati shenjtë i bëri jehon veprës së humanistes. Vullnetarët nuk presin as falënderime, as mirënjohje. Nën Tereza ka qenë bujare, duke mundësuar pranimin për të gjithë dhe mbrojtëse e jetës njerëzore. Ajo është përkullur mbi persona që ishin braktisur nëpër rrugë, duke u njohur dinjitetin që u ka dhënë Zoti. Dy janë mrekullitë e njohura botërisht që i hapën në rrugën shenjtërimit të mrugeshës shqiptare. E para ishte dëshmia e Monika Besra, indiane, nën e 5 fëmijëve. Ajo është shprehur se lutja përpara ikonës së Nën Terezës së shërohej nga sëmundja e tumorit në stomak. Ngjarja ndodhi në vitin 1998, një vit pas vdekjes së humanistes. Ajo Orofeu se ndjekësit e saj e çuan në një kishë dhe i than të lutej përpara fotos së shqiptares. Ato i kishin dhënë një medaljon të Nën Terezës, të cilin e vendosën mbi stomakun e saj. Kur u zgjua, Besra tha se dhëmbja e sëmundja ishin zhdukur. Kjo mrekulli u njoh në vitin 2003 nga Papa Gjon Pali II. Mrekullia e dytë u njoh në vitin 2015 nga Papa Francesku. Një 25 vjeçar nga Brazili i konfirmoi se fal mrugeshës shqiptare ishte kuruar nga tumori në tru. Shenjtërimi i Nën Terezës erdhi 14 vite pas lumturimit. Më 19 tetor 2003, Nën Tereza u shpallë lumturuar nga Papa Gjon Pali II, si simbol i ndihmës dhe respektit për më të varfrit e të varfërve, të cilëve ajo ju kushtoi të gjithë jetën. Papa Gjon Pali II, i cili adhuronte mrugeshën shtat vogël shqiptare, shprehu atëherë dëshirën për ta shenjtëruar, por arriti deri në etapën e parafundit, lumturimin. Nën Tereza, kjo nën e përvuetur e njerëzimit, e cila doli nga gjiri një populli të lashtë me kulturë, identitet dhe histori origjinale, të veçantë dhe të pandërprerë, asnjëherë nuk e fshehu origjinën e saj shqiptare. Gonxhe e Bojaxhi u bë nën e njeriu të pambrojtur, nën e njeriu të pashpresë, e nevojtarit, i jetimit, e cëmurit e të pafuqishmit, nën e të braktisurit, nën e të gjithë njerëzimit. Lehtësia e qëllimit të Nën Terezës ishte pakrahasueshme me këdo në botë, dhe Nën Tereza vetë, simboli vlerave të larta njerëzore, i bujarisë, mëshirës, shpirt madhësisë, flijimit për të tjerët, bashkëvuajtjes dhe vënjes së interesit të përgjithshëm mbi atë personal. Por humanistja kishte edhe kundërshtarët e saj, njerëz të cilët e shohin veprën e saj nga një tjetër këndvështrim. Në prag të shenjtërimit, CNN publikoi një raport të zërave kundër dhe një prej tyre ishte Hemli Gonzales, ish vullnetari që ka punuar në Nirmal Hidraj në Kalkuta në 2008, e cilëson një kamp për qëndrimit të luftës së dytë botërore organizatën e Nën Terezës. Gonzales jep detaje për kushtet e qendrës dhe sipas tij niveli i higjienës është tronditës dhe po ashtu kujdesi mjekësor ndaj pacientëve. Ish vullnetari shprehet se pacientët e sëmur lajshin më të ftohtë, teksa vishnin disa herë rrobat e palara. Por Gonzales nuk është dëri vetëm kundër këtyre qendrave që mbanin emrin e Nën Terezës. Edhe mjeku londinez Arup Chatterjee e përshkruan si të rëndë situatën. Pas intervistimit të mbi 100 personave që punonin në misionin Nën Tereza në Indi, ai publikon një artikull kritik të ashpër ndaj mrugeshës shtat vogël. Arup gjithashtu flet për abuzimet me donacione dhe fonde të mëdha ndaj këtyre misioneve në të gjithë botën, të cilat sipas tij nuk përdoren për ndërtimin e shkollave, qerdheve apo spitaleve. Arup thotë se mungesa e tmerrshme e higjienës në këto qendra është kritikisht e pajustifikueshme. Akuzave për abuzime fondesh, krerët aktual të organizatës ju përgjigjen në mënyrë evazive. Fonde kemi, mund të ushqejmë çdo njeri të urritur çdo ditë. Kjo është mrekulli e Zotit, than ata. Po ashtu CNN sjell një tjetër këndvështrim kritik ndaj shenjtores Nën Terezë. Shumë lëvizje feministe dhe organizata me prirje perëndimore i kanë cilësuar teoritë e saj mbi abortin, kontraceptivët dhe divorcin tepër egocentrike. Disa shkojnë edhe më tej, duke vënë në pikpyetje mrekullitë e Gonxhe Bojaxhiut. Prabir Ghosh, sekretari i përgjithshëm i shoqatës së Indisë për shkencën dhe racionalistët, thotë për CNN se organizata e tyre nuk beson në mrekulli. Kisha e ka pranuar faktin se Monika Besra u shërua nga kanceri në stomak pasi vendosi sipër tij fotografinë e Nën Terezës.
Për kritikët, ky version bie, pasi është mjekësia moderne ajo që shërohet të sëmurën. Gosh pretendon se ka një video e cila dëshmon se bashkëshorti Monika Bestres pranon se ajo është shëruar nga një kure posaçme. Gjithsesi, zërat kritik janë në minorancë krahasuar me ata dashamirës. Dieta në organizatat e Nën Terezës vjen si zakonisht me të njëjtën rutinë, thjeshtësi dhe dashuri, ashtu sikurse Nën Tereza ishte gjallë. Nën Tereza e vizitoi për herë të parë Shqipërinë në vitin 89, pas shumë përpjekjesh dhe refuzimesh nga sistemi diktatorial. Autoritetet shqiptare kishin kohë që diskutonin ardhjen ose refuzimin e saj, edhe pse nobelistja kishte kërkuar ndihmën e personaliteteve të larta botërore që të mundësonin vizitën në vendin e lindjes. Vizita e parë e saj në Tiranë në vitin 1989 nuk u reklamua shumë, dhe gjatë qëndrimit të shkurtër ajo vizitoi vetëm varrin e nënës së saj Drane dhe motrës Age. Por siç dëshmohet edhe nga dokumentet zyrtare të kohës, Nën Tereza donte të rikthehej sërish në Shqipëri bashkë me misionin e saj. Në një nga telegramët e shkëmbyer mes ministrit të atërshëm të punëve të jashtme Rej Ismail dhe ambasadorit tonë në Rom Dashnor Dervishi që mban datën 23 nëntor 1990, ministri e bën të qartë se Nën Tereza mund të kthehet në Shqipëri. Nëse Nën Tereza vjen atje dhe shpreh dëshirën për të vizituar Shqipërinë, ti duhet i përgjigjesh që ajo bashkë me personat që do ta shoqërojnë janë të mirëpritur të vinë në Shqipëri kur të dëshirojë ajo. Duhet i thuar se do të bëhen përpjekje që ajo të pritet nga presidenti Ramiz Alia, por pa premtuar asgjë. Por në letër ministri i Manile vendos disa kushte ku Nën Tereza nuk mund të vizitonte Shkodrën dhe nuk mund të qëndronte më shumë se 2 ditë në Shqipëri. Diskuto dëshirat dhe programin e qëndrimit në Shqipëri, sugjeroi nga ana jon se gjatë vizitës në Shqipëri, përveç Tiranës ajo mund të vizitojë edhe disa qytete të tjera si Berati, Vlora, Korça dhe Elbasani, por jo Shkodrën. Nëse ajo këmbgul të vizitojë Shkodrën për të mbajtur një ceremoni fetare atje, thuaj që kësaj radhe më mirë jo, sepse atje ka musliman dhe mund të ndodhin incidente mes atyre dhe katolikëve, pra atmosfera mund të përkeqësohet. Bëja të qartë se nuk mund të qëndrojë më shumë se 2 ditë. Nëse të kërkon të marrë edhe 4 motrat me vete, mund t'i thuash se kjo do të bëhet e mundur pas miratimit të ligjit të ri. Letra mbyllet me fjalët prite me dashamirësi dhe na informo. Teksa humaniste e madhe shqiptare do të vinte sërish në Shqipëri në mars të vitit 1991 dhe më pas edhe me Papa Gjon Palin e dytë. Më 4 shtator ajo u shenjtërua duke lënë pas veprën më humane ndaj njerëzimit, misionin e saj në ndihmë të njerëzve të varfër në të gjithë botën. Agnes Gonxhe Bojagjiu ishte humaniste e njohur, fituese e çmimit Nobel për paqen. Nën Tereza u bë një nga figurat ndërlidhëse të njohjes së shqiptarëve në botë. Bill Clinton e shprehu në qershor të 2002-shit. Nën Tereza ishte e para ajo që më bëri të dua kombin shqiptar, dhe tani ndihem shumë krenar që plotësova një detyrë morale ndaj saj dhe ndaj vlerave të lirisë. Lindi në Shkup të Shqipërisë të pushtuar për Perandorisë Osmane, sot ish Republika Jugosllave e Maqedonisë, më datë 26 gusht 1910. Një ditë pas lindjes u pagëzua në kishën e zemrës së Krishtit nga famulltari i atëhershëm Tom Zeframaj, ditën të cilën ajo e llogariste si datë lindjen e saj. Gonxhe ishte fëmia i tretë i Kol Bojagjiut me origjinë nga rrethi i Shkodrës dhe Drane Bojagjiut nga Novosella e Gjakovës. Mësimet e para i mori në një shkollë shqipe në Shkup, ku po ashtu kreu dhe gjimnazin, por në gjuhën serbo-kroate. Pasionet e rinisë së Gonxhes ishin tre: të bëhej mësuese, të shkruante dhe recitonte poezi dhe të kompozonte të luante muzikë. Emrin Tereza e mori në moshën 18 vjeçare pasi u bë murgesh. Nën Tereza u largua më 26 shtator 1928 nga Shkupi në drejtim të Dublinit në Irlandë. Ky ishte momenti kur ajo u nda përfundimisht me familjen dhe vetëm pas 30 vitesh do takohej me të vëllain, Lazrin. Kurse nëna Drane dhe motra Age shkuan atje në Shqipëri, qysh për luftës së dytë botërore. Nën Tereza u vendos në Kalkuta ku fillimisht u bë mësuese dhe shumë shpejt drejtore shkollës së vajzave. Nën Tereza e Kalkutës u quajt kur themeloi urdhrin misionarit të dashurisë në vitin 1951 për të shërbyer më të varfërve dhe më të pashpresëve të Kalkutës, Indisë dhe të gjithë botës. Në vitin 1979, kur mori çmimin Nobel për paqe, e gjithë bota mësoi se Nën Tereza ishte shqiptare. Një nga klerikët që merrte pjesë në ceremoni e pyeti Nën Terezën se nga ishte. Ajo deklaroi: "Kam lindur në Shkup, jam shkolluar në Londër, jetoj në Kalkuta dhe punoj për të gjithë njerëzit e varfër në botë. Adheu im është një vend i vogël me emrin Shqipëri, por Shqipëria heshte në atë kohë. Shqiptarja trup vogël ishte kthyer në një legjendë të gjallë. Ajo ishte nën kujdestare 7500 fëmijëve në 60 shkolla, nën që mjekonte 960.000 të sëmurë në 213 dispanseri. Ishte vetmja në botë që trajtonte 47.000 viktima të lebrozës në 54 klinika. Kujdesej për 3400 pleqsh të braktisur e të lënë rrugëve në 20 shtëpi pleqsh.
kishte birësuar 160 fëmijë të palishëm. Këto janë shifrat e mesit të viteve 80, derisa Nën Tereza ishte gjallë dhe sot e kësaj dite shifrat kanë ndryshuar shumë. Kur mori çmimin Nobel në vitin 1979, amerikanët i ofruan në shtetësinë amerikane dhe pasaportën, por ajo nuk pranoi. Nën Tereza tha: "Me gjak un jam shqiptare, me shtetësi jam indiane, me besim un jam një murgesh katolike. Sipas profesionit tim, un i përkas botës, por nga zemra ime, un i përkas plotësisht zemrës së Jezusit." Nën Tereza udhëtoi për të ndihmuar dhe shërbyer të uriturve në Etiopi, viktimave të rrezatimit në Çernobil dhe viktimave të tërmetit në Armeni. Në vitin 1991, pas një betaje me pneumoninë, derisa ishte në Meksik, ajo vuajti edhe me probleme të tjera të zemrës. Ajo ofroi të lërë pozicionin e saj si kryetare e misionarëve të bamirësisë, por motrat e asamblesë në një votim sekret votuan që ajo të qëndronte. Nën Tereza pranoi të vazhdonte punën e saj si kryetare e asamblesë. Në prill të 1996, Nën Tereza u rrëzua dhe pësoi dëmtime të rënda në qafë. Në gusht, shëndeti i saj u rëndua, ku mes të tjera zhbëri dhe një ndërhyrje në zemër. Në 13 mars 1997, ajo la pozitën e kryetares e misionarëve të bamirësisë. Vdish më 5 shtator 1997. Qeveria indiane organizoi një funeral shtetëror në shenjë falënderimi për shërbimin e saj për të varfrit e të gjitha feve në Indi. Vdekja e saj u vajtua në komunitete laike dhe fetare në mbar botën.